Do plakesh dhe nuk do e mbash dot burrin pastaj. Pse plakesh 30 vjeçë? Brava Bella, bukur il botte. Grazie. Qenë ke luanesh. A një firë këtë vit të martohemi kur do është ti? Jo, ore se të martoni direkt ju. I ka se nale pa punë për Zotin. Ik DJ Vetula. Qa vetula? Kjo vetula. Jo, gjanë kur shtërëmben ty. U di gjanë? Ka, loj, loj. Doja të dilja pak jashtë, po s'më bën zemra të dalë. A, ju e keni zemrën këtu, more. Që është kjo këshu, me ju moderator të mi. Je vogël për të martuar, shumë e vogël jam për të martuar. Që është kjo martesë? Ska në vasë të kisha marrë me zorë për kunatë. S'marto kush veç fijohemi? Jo. Ikse këtë dorri. Përshëndetje nga Vlora, përshëndetje. Unë do të dalë, po nuk dalë dot. Pse? Ka që bukur sa je dhe të rëmbejnë ju. Po, duhet me rujtë, se... Qa ke Denis? Se jam marrë shpije. Hello, si të kam, hello, mirë faleminderit. Se le do të vetëm këtu se ka shumë inaqi, ka shumë njërës tani. Po më latë vetëm edhe tani edhe nuk di qatë them, pasaj nuk e di si do të sile me ju. A ke gjithë burë, jo, se s'po kërkoj. DJ Tony, faleminderit. Ska gjë jo everything perfect. Si e ma ke shkru gjithë anglisht. Vienu se Italia, kërkës i tri leqe. Ka shumë njërës që të hajnë loqken. Ka shumë njërës se e zishtë. S'kemi ju, s'kemi. Ju jeni të papunë që rini këtu me mua, ose juve jeni dukan pak shumë shemrazi. Mirë dita. Sa vje që jeni, 22. Njërës ka mundësi mësë me përmenë tri leqën, se më ka marrë mali, faleminderit për mirë kuptimin. O, nuk do t'ja di njeri. E kemi në mas dite. Po pas kam dalë mirën, pra. Bellissima ragazza, mi piaci tantissimo. Grazie mille. Sa e gjatë je ju në 1,70. Sa e shkurtër je, thuj, jo sa e gjatë je. Unë dua fasule, di ti bësh ti? Fasulet bën vetë. Përshëndetje. Fiks më për mu, unë 1,90. E për shtatë ti? Sei troppo bella, grazie mille. A ke në i vend të saktuar që jeton për gjithmonë? Se di, jo, këdi. Ti e super fare 1,70 se tjerat janë më pak. Pak e shkurtër, do doja t'isha me gjatë. Sa shkurtër je, po, shumë shkurtër janë. A the 1,70 fix. Po, është e shkurtër. Sa buku që e ka nuk e frik nga vazhmimet. Jo, qa frik e kam se ka trima këtu. Je shumë e bukur, faleminderit. Që në të ishtë në shkojnë romanisht. Durës. Êshtë matur me vizore. Do vishte shëtisim botën bashkë. Tani s'kam kohë. Dhe nuk e shëtis botën nuk shu me loj loj dhe shëtis me burrin. Oferta e fundit. Mirë pra po të propozojmë sot.
Do të lajmë 90 gradë që të shkurtosh akoma, po nuk më të zëllava të rriqa mua, Denis. Të bosh nusja ime, jo. Nusja së njëjtë nuk bëjmë. A ke qenë dashuruar ndo një herë, që pytje? Jo. Do të bëjmë si topë dhe të fusim brënda që... Ore, ju dy jeni gjela nga tri që apo stafatun të madhe që keti. Nuk ka kaq të madhe. Nuk ka lavatriçe kaq të madhe. Duhet dish atë ku e ke shpinë. Kënjen. Qënë të komit. Hi. Watch for Uli. Kushtë të duket më bukën nga qytetet e Italisë? Unë nuk është se kam vizituar gjithë Italinë, po... Do t'a blej Denisi në një vend që keti. Ka që s'ka sot. Mosu hargjo, Denis, me këto lavatriqe të strëmlaj, atë lutë, mosu hargjo. Do bësh 1.50. Pse, po më falë, pse do t'na shkurtosh ti, Denis? Pytje, se arrova. Përshëndetje, a Denusën Gjenova. Buongiorno. Do marrim një frigorifer, Denis. Po në frigorifer nuk shkurtohem në frigorifer. Ua, 222 veta live, faleminderit shumë. Faleminderit për like, faleminderit për follow, shumë faleminderit. Përshëndetje nga Gostivari, përshëndetje. Po, sa shumë. Faleminderit për respektin që na respektoni. Se këto të vogla zakonisht janë mistrece. Po miro, po ti po thu që do të më zvoglosh më shumë. Përshëndetje nga Fieri, përshëndetje, sa e mbëlti faleminderit. Dhe ti respekton, unë respektoj duke këthyrë përgjigje. Ka të kemi më origjinë o bukurit që fshihesh në Itali. Nuk fshihem në Itali, fshihem në Gjermani. Si të pash nëndërë nuk më fale, po s'kam respekt nëndërë. Po pra se ti jemi strece dhe e gjatë dy gjëra që nuk shkojnë. Nuk jam e gjatë, jemi shkurtër 1.70. Pastaj, më mi strece se ty s'jamën. Përshëndetje nga Zvicra, përshëndetje, ty të merë lavatriqa 15 kilëshe. Po, pse 15 kile duke më ty? A jemi i lirëmetën a me ramën, jam me partinë time. Ta mam qeke me ta ka shko 1.10, po. 1.10 nuk qëhesh e shkurtër o zemër. O, do të shkurtojnë, po bëjmë plan me Denisin. 1.10 e shkurtër, imagino. Ato 1.55 se ndijen. Po nuk më pëlqen sepse du që t'jem me gjatë dhe veshje duken më bukur. Për këtë du atjem me gjatë, se du në gjë tjetër. Po më fut dhe mu të partia jote. Po pra, grida duma, a thotë si grida duma. Pse si dash këtime që si shtu drite 1.90. Jo 1.90, po t'isha 1.75. 1.70 e goxha gjatë. Ta ma një lash që do më gjatë së të meras dera e shpis. Si ato që hedhë një sa fotot super dukesh. Faleminderit, po se di. Shikoj ca goca që jam më gjatë dhe më duke si kur ju shkojnë më shumë. Veshjet duke më bukur. A gjatësia. Beqara po martuar, beqara. Rriur të ashtis se e di shumë i që i e fix. Që është të shkryuar kja ide, kështu? Se i belisima, gracien. Po, i super, i e mësu zjatë më shumë se s'kombinohem i ndryshe. Si kuku qeke, faleminderit, ku e tonë? Fijom i bashkë, u qyqa. Përshëndes të i zotë, përshëndes. Ku e di kjoj Denisja? Asë nëse di.
Po më së bë gjelose kështu të ka falë zoti ty s'ka gjë e mirë edhe kështu ato janë për veten. Jo nuk jam gjelose, thjesht do doja që ti isha pak më gjatë. Se më duken bukur ato që janë më gjata. A vjen nuse, jo nuk vjen nuse. Përshëndeti pak kuksianet të thunë kurbet, jo përshëndes, edhe unë kurbet jam. Janë sa gjëra që i di Denisi. Denisi... Më stregol Denis. A për të miqë, sa e mbëllimi. Qau belisima, kome staj? Sto bene, grazie, tu kome staj? O, mashallah, faleminderit. Natural, faleminderit. Futi një paltaka, mos u lodh hiq. Po unë nuk para vesh taka. Po idhën litar të zjatë është bëhu e gjatë si ne, jo se ju jeni shumë. E, kyç. I e martuar, jo, mërë, jo. Shkollë të një zetë, jo. I do e se jo si bukur. Son i skrapar. Po ju ande jeni përmyt. Po mirë rri me shapka që në. Êshtë e divorcuar. Po jam divorcu. Dje. A të njësa duke shë mirë, faleminderit. Na trego pak që ha që je ka që mirë. Buk. Du thani shumë buk. I e zanën, jo, nuk jam e zanën, është aksesor. Nuk është se jam e zanën, pra si gjo, kush ka zë munje? O që nga bërë që nga le këtu. Si. Qa po thotë Denis? Qenë ke bukur, më i drejt që falim dhejt bashkë, deri në...